Sot kam vendosur të përgatit një drekë të shpejt me patotën të psi. Përbërë se që na nevojitën janë 600-700 gram patote të qëruara, i kemi qëru, 3 qep, andaj nevojitët gjatë si kurse qep e shqip një pra, i përzirë, ka shkavall, një e shqip një me përimit përzirë, a komposturët setën pra, një tazë nga përimit që i lonë frezë, kur të me nevojitën janë të gashme, pra speca, karota, speca gjelberta, speca ndryshët kuqe, pra me qep, me krejt, 200 gram hupla, ose ojk, krep, biberdzi, vaj, si dhe vegit. Se pori, i morim pra patotet, edhe i prejna në pjesë të hulla. Pra është drek e shpejt edhe nuk me vëjitën shumë për bërës. I prejme pra krejt patatet. Kemi gri patatet, tash i grina pra qept. Tash e morëm vojnë, e hedhim sporin në tigan. Spori pra i kavërdisim patatet me qepën në tigan, mandej i qesim pra në tepsi. Elqojnë në ploqen edhe lëmë në nëzir vojnë. Vojnë është nëzirë, hedhim qepët. I hedhim përimet nga tozë plastikës pra, që i kemi lanë në ngrirje në frezë. I ka vërdisim. Pas i ka vërdisim pak, qepër perimet i hedhim brenda pra patatet. I ka vëdisim e për stofko. Ka vëdisim kogja mirë pra me tigan, me vaj. Kurën e lëshojnë në nëzeta, në gjithëshin 30 grad. Tash hedhim krep. Jo shumë. Një lukë të mesme me vegetë. Biber të zi. Biber të kushpro. Një lukë të mesme. Të përzinë pra. Përvojmë pak me u zbushra patatet. Ta që morim 200 gram hopla ose ojk. Edhe ja u hedhim pra patateve.
edhe pak i përzin ashtu. E nolim poqen. Tash e morim tepsin, me të cilën kemi hedhur pra pak vaj, edhe i hedhim patatet prej tigonit. Me tepsi pra. Ta shënorin djotin, ose ka që ka dhalë, edhe ja u hedhim shtu për mi patateve. Një 150 gram pra gjatë të përzirë shtu. Hedhim patatet edhe e shtina tepsin pra në fur. Patatet i kemi hek prej furrës, duken kështu, pra i kom lonë për 20 minuta në fur, nuk ka nevoj ma shumë, sepse i kemi kavërdis edhe në tigan pra, janë zbutër. A shë morim një pjatë, edhe i qesim patatet. Pra, kështu bohen shumë të qeshme edhe shumë të shpejta. Mundeni me serviru me qka të dëshirani prej mishit të konfjolen. Juve ju përshëndes për zemërsisht, ju falenderoj për gjithë pëlqim të recetave të mija, deri në recetën e radhës. Miru pafshim!